Në fillim të takimit me kryetarët e komunave të Kosovës, Kryeministri Abdullah Hoti tha se numri rasteve të reja me COVID-19 ka filluar të ullët, por theksoj se numri të vdekurve po vazhdon të jetë i lartë. Trendi i rasteve të reja ka fillu të bie, por kjo nuk është shenjë që ne i kemi dalë në krye edhe kemi fut plotësisht në kontrol këtë pandemi, duke qenë se numri i rasteve me fatalitet fatkeqësisht po mbetet mjaft i lartë edhe plot familje po humbin të dashurit e tyre. Pas përfundimit të fjalës së kryeministrit, takimi vazhdoi pa praninë e mediave. Ky takim zgjati më shumë se 2 orë, ndërsa pas tij ministri i Arsimit Ram Likaj bëri të ditur planin se si parashihet të fillojë viti i ri shkollor në shtator. Viti i ri shkollor të fillojë me datën 1 shtator për parashkollorët, klasët 1, 2, 3, pastaj edhe për klasën 6 dhe 9. Në fazën e parë, në fazën e dytë të filloj me datën 7 shtator për klasën e 4 dhe 5, ndërsa në fazën e tretë të filloj me datën 10 shtator për klasën 7, 8, 9 dhe 11, 12, natyrisht si pas 3 skenare të paraqitur dhe nivellet të rrezikshmërinë, ndërsa task forcat e komunës bashkë me task forcat e shkollave duke bazuar në kapacitetin infrastrukturore me staf, pastaj në bazë respektimit të masave, mbrojtëse, si pas uzusit që kemi artu bashkë me IKSHP-n, ata vendosin se cilin skenare përdorin. Gjitha shkollat e Kosovës nuk kanë kapacitet infrastrukturor si pas rekomandime që ka dhenë institutit. Për këtë arsye, ekziston edhe një plan, ose janë da 10 milion mjetë nga qeveria Kosovës që do të shkojnë si subvencione komune për të reaguar konform situatës, dikun në dikun intervenuar shëndetësi, dikun në një sanitarë e shkollave. Kryeministri Abdullah Hoti tha se plani i Ministrisë së Arsimit për fillimin e vitit të ri shkollor pritet të miratohet së shpejti në mbledhje të qeverisë. Master planit do të kalojë në qeveri së shpejti dhe vendimin pastaj do ta merrë Ministria e Arsimit duke i zhvilluar ato që thash më herët, protokollet që tregojnë hap pas hapi se çka ndodh me secilin prej shkollave, varësisht prej numrit të nxënësve për klasë, numrit total të nxënësve në shkollë dhe çështjet e të tjera. Sa përket buxhetit, siç e thash, komunat kanë në dispozicion 29 milion euro për t'i shpenzuar për nevojat e tyre në menaxhim të pandemisë edhe të fushës së arsimit, edhe 10 milion euro shtesë që i kemi ndarë për komuna për t'i shpërndarë drejt për drejt komunave. Por kryetari i komunës së Prishtinës, Shpend Ahmeti, tha se duhet pasur kujdes gjatë hapjes së shkollave. Si kryetar komune kom droj pak nga hapja e shkollave në 46.000 nxënësa në hapësira të mbyllura, pak është problem po flasoj për këtë komunën e Prishtinës. Pavarësisht, po ne kemi përgatitur, domethënë si komunë e Prishtinës na është kërkuar me draftu disa protokolle, të cilat i kemi bërë edhe për qerdhe, besoj se i bëjmë, i kemi bërë edhe për shkolla, i kemi ndihmuar ministrisë shumë në këtë drejtim, por po e them prap se prap me gjitha masat e sigurisë i shihni edhe shtetet më zhvilluame i vendosin krejt masat e sigurisë, por nuk mundesh me i kontrolu fëmijët ton kohën që i respektojnë masat. Kryeministri Hoti u pyet edhe rreth mundësisë për lehtësim të masave në vend. Nuk do ketë nevojë shumë për masa sforcuese, po më shumë për këshilla dhe informim më të drejtë. Nuk mund të them që do të shkojmë ka lirimi i masave, sepse situata me Covid nuk është që është duke u lehtësu, është fakt që ne kemi një numër më të vogël të rasteve të reja, por numri i rasteve me fatalitet është shumë i lartë, tepër i lartë. Kryeministri Hoti tha se ka hapësirë për bashkëpunim më të mirë mes ministrive dhe komunave, derisa theksoj se për këtë po merren në baza ditore me ekipët që janë në teren për të mbikëqyrë zbatimin e masave.